Udhëtimi me skafi një familie italiane nga Pavia për gjatë plajit të Zvërnecit për pak sa nuk përfundoj në një tragedi. Mjeti lundrues u përplas me një shkëmbër në New York, në zonën e quajtur Hunda e Plakut, e si pasoj u fundos. Ngjarja ndodhi rreth orës 5:30 të mëngjesit, ndërsa 4 personat që ndodheshin në bord, mes tre të cilve një fëmijë, arritën të shpëtonin pasi ndërhyrin në kohë policia kufitare dhe Guardia di Finanza. Familia italiane kishte ndërmarrë një udhëtim nga Slovenia në drejtim të Shqipërisë me qëllim eksplorimin e rivierës Adriatikut. Por si pas tyre në momentin që mbërritën në Vlorë, varka nuk sinjalizoi prezencën e shkëmbinve në zonë. Për fatin ton të keq, varka nuk ka sinjalizuar prezencën e shkëmbinve dhe u përplasëm. Fëmia jon 4 vjeç ishte në panik. Vetëm për mos sinjalizimin gjendemi në këtë situatë. Tani jemi në kërkim të zgjidhjes se si mund të lëvizim varkën nga uji. Është një problem e lajmërimet dhe shteti shqiptar duhet ta bëjë këtë me pjesën në nujore. Policia kufitare dhe Guardia di Finanza mbritën menjëherë. Falenderojmë popullin shqiptar që na ndihmuan dhe nuk na morën lek e na dhanë ushqim. Skafi me të cilën turistët italian po lundronin ishte 11 metra i gjatë.